Përshëndetje më vogël. Përshëndetje njerëz, mirë se vini në video të re, si shpesh kemi nga këtu te Flatro dhe me dy shokë të Flatros për zakonit. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Renisi. Edhe Në Dilonin, në Dilonin dhe me Renisin, i falë s'ka ndërprit ta fjalën. Këtu jena djem me Flatron edhe me Renisin. Nëse pëlqen këtu video, mos harroni të like edhe Flatro. Subscribe, subscribe, jetë. Okej, qysh pëlqeni video, kanë doli update-at e reja në emergjencë. Nuk e kam idenë çfarë update kanë dalë, veç Flatro se kanë dalë update e me bo video edhe për më shumë e kom fjalën Flatro. Gabi, unë update-at i di shumë mirë, s'di ti Renis që i di, ajo unë i di këtë update-at i di që kanë dalë. A e bjen makinë tonë s'të të uroj si di. Okej. Aja ti vjen se do. Update i parë janë që ka dalë të kjo lojë Mercedes që ka pëlqyer shumë, është update 3.10.1, është mega update. Është mega mega update, është makina e parë dima, Urusi. Si shpeshimi ka Urusi. Që janë makinë, ka dalë dhe një makinë tjetër ka dalë, për tash ku Messi ka mbledh këtë makinat. Po i jam ose një me pa like, share, okay? E comment. Kjo është ma Tony, Po like, subscribe edhe share. Kjo është ma Tony në garazh. Okej. Tony në garazh. Okej, dima, mos harroni edhe me shku me apo Flatro subscribe e keni linkin në description. Jena për ditë çdo ditë dhe jena në live në TikTok edhe në YouTube. Mos harroni me shku kemi apo follow Flatros me lu me lujë ndryshme, me Roblox, me Standoff, edhe na vazhdojnë direkt me. Shka i ka bërë Flatro? Për të në që më dik? E të birë, si janë shtu e tham. Të në. Ti makinë, shka, a do shkoj sa më makinën birë, ku, të shosh. O birë s'kam pore për këtë makinë. Në makinë tjetër, a ke makinë tjetër birë? Jo, veç një, po, e kam një othëri. Okej, prit ta shoh sa birë. Si shpesh i milion, është për color, është për ngjyrën. Ke dy mundësi, ose kështu ta vendosësh që i kalon vetë emergency, ose edhe custom birë ke. Tash unë që birë ka marrë si makinë këtu. Si shpesh i jap këtë custom. E dyta, ka dalë janë për një ndru targat, për shembull i vendos si kushti targat. Për shembull KS B D 05 me lan për shembull. Të janë targat e mia personale për shembull. I bjerë save, Ue, po fort. E shefi, po shikoj një pushtet kërën. Unë i kam ama mos me mi disu se pak më herë ata. Milan, nuk di që është mirë t'i blej qëto targat birë. Shka? A mi qënë do lek birë? S'kam më birë, veç 40 948 euro i kam. Sa? 948. Po i që birë vetëm, si birë, vetë 7 kërë birë. Po nuk e di a më me t'i qu birë. Po birë, nuk ishë. Kam një kalë diçka, jo që u bëshët nervez. Ja birë s'po mojsha, nuk më le. Okej. 10.000 do në mi pos. Di, ma nëse pëlqen këtu videot, mos harroni të bëni like edhe nëse doni më shumë e Flatron, më keni komentu videon e fundit, pse s'po merr Flatron apo video, që ku e keni? E di që Ba gjatë. ka mungu shumë Flatron për videot mia, dhe kur i kena bu videot atu me parkura, me Roblox, Flatron nuk e keni po mo në video. Okej, birë, la njerë qëto fjalë tona në shpirt të ndërrim pak update. Update i dytë është për energjinë e makinës. Po? Me ecë më shpejt. E di si i bie më shpejt një fillu, po besoj ku keni. Po pas. Kush e kupton që i bie, kush merr me makinën janë, kush është fan si makinave, i di si që i bie, po. Tash nuk e di unë. Kjo është për me ndal makinën. Kjo është më shpejt me ndal për shkak makinën. Kjo është më e shpejta që e puni. Level 6 është më e shpejta mirë që e dal makinën. Në sekond. E dyta, ka dal armor. Armori është më i mirë birë ose edhe ju tjema, është e mirë kur lufton për një polic, ose kur vjen diçka dhe s'ta prish shpejt. Është shumë za, ekstrem za e kjo. Atë edhe kur bën ndeshje, e dihet. Këto janë filma dima. Ja shihni filma dima. Ngjyrën e filmave s'di ndrona, jo, se di se se me pa. Ja dima filma që keni. Edhe spoiler. E spoiler dima normale dhe spoiler tjetër. Po një s'kam lehtë për spoiler, janë se isha vendosur një ditë tjetër. Okej, tash mirë po shkojmë një herë te kjo, te dealership. Okej. Të më pëlqej Që Po. mos financit rrugë. Që djalë që ka dhe firë nisi, që një djalë që se tash. Mund ta presi shletë e prishi shkë për shumë. Jo, jemi bo nervoz kur ju ka një policia, edhe jemi ko me shkuti, jemi bo në bombe, ju tha i thëmë, menaxhia tjetër, tash te nuk ju i sepse që kam bo dhe të ri. Tash të i të një Shumë pak, 1% ose 2% është, nuk e di. O, veç këto si janë shtu që janë në për rrugë, për shembull këto radarat s'mund t'i prishni. Okej, Shqipe, veç ta bëj kun dit. Po e di se s'ka të nësë. Këto vetëm, për shembull, dritat, si janë shto që janë vogël, ose radarat, këto s'mund t'i prishni. Tjetës. Edhe një pare nuk prishet radar. O, o vjatra, shka kime thonë birë ata që i po na supportojnë? Si? Ata që po na supportojnë, që po komentojnë. Go, ato dhe një big respect, një respect madh, shumë madh, që apo që bëjnë komente të mira, që bëjnë like, që bëjnë subscribe, që bëjnë follow në TikTok, që i bëjnë krejt videot like, TikTok dhe Instagram krejt. Edhe, o kiti ma edhe shumë shpejt, keni me po pjesën e dytë, një pjesë që kena po me rule, ju ka dhënë e flatro, pjesën e dytë kena me bo shumë më shpejt. Ekstrem e mirë është si roke, vetëm pak një minut. Dhe dilni jashtë, dilni jashtë. Okej, po do pore qodi po dal, s'kam më lek une. E një gatë që 3, 2, 1, si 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 një kjo është makina e re. Uf, uf. Hajde, hajde Renef. Hëp. Për këtë ndezi drita, ky që është. Pa, bish, Allah, e bish. Ti se kam edhe një makinë tjetër në një për ju. Ajo nuk është më update, ajo është diçka tjetër. Pre të këshyri. Ishe një. Këtë të është, të një edhe një makinë tjetër. A ti janë që te kjo makina ke në më tregu vetë targat, se si duka. Dhe që aty ndresha targat. Të dorusi këtu. Jo. E të vjerë këtu vjerë. Okej, kështu makina tjetër. Që i vjerë targat. KSBT 05. Okej, a më është mirë shkru edhe emrin tënë, a? Flatra. Ja, vetë shubi, vetë KSBT 05. Okej. Okej. A i vjen në makinë? Okej, hypni makinë që ose djem. Okej. Dhe shkem tash të update-i tjetër. Jo, jo, diti diti shko. Që update i vogël ky. Po i mirë. I bëmi por i mirë. Te ura djema. Nëse te ura djema i keni ditë ma parë se si ka qenë ura. Po që të të Me drip qëtu. Okej, super. Nëse dja urën e dini si ka qenë pak se hekra ka qenë, s'ka pas hekra fare. E që kam vendos këto hekrat për kur lufton për shembull me policë, diçka e ke më lehtë këtë. Në do këto hekrat. Edhe të edhe ka ura e parë, e dyta edhe e treta ka. Okej. Ka tre ura ka. Që janë tre ura dytë. Në po. Nëse ka, po e di ma vetëm ishte se di shumë. Ale mirë. Që, e go mirë. Ktheu mirë, ktheu për mas. Me një trafik pak ma të keqe, ata është bëhet këtë Pedro Okej. Ja ka zënë grafik të policia. Vetëm pak më thash. Vetëm pak janë sa që të policia, që më ka pëlqyer një sen shumë i interesant policia. Për shembull, nëse bësh një video me roleplay ose në roleplay në live, jam është shumë mirë kjo. Okej, e ko... Bir, unë e bëhem polic, bir. Okej, unë s'muj se kam ylla, për fat keq. E për këthej, nisin të rëzmej. E si këshyra që shë. A mundet ai kush të më gjojë inbox? Që unë e bi, që unë e bi. Që unë e bi. Okej, nale, nale, stop, stop, stop. Stop, bir. Ti po të arrestoj, bir. Po, Ri bir të shumë, s'ni bir, bir. okej. Pes bir, pes bir shine. Që kem, që ke nuk u konë, mirë. Jo, s'ka qenë kjo, është update i ri. Merr 10 XP, 15 XP, merr vetë për çdo cent. Mund ta kapish, dhe të kam të A mund të këmë më kap, këtë tjetëre, Po, që e kitë ndorë. jo, Jo, për kështë nuk më në për kop. vetëm që të marr. Kop të Ah, Do të ishoj. A mund ai kush vetëm pa kush mund të ta vras. Ta vras. Ajde mu vrom. Ai, Vrom me pendrek ma shpejt. që e vrasën e mirë. Çfarë? Vrom. Që një ti ka shka dek. Ti deki. Bësh një luftë me vës diçka me polic, edhe vjen këtu me pranga. Arrest. E ka pa arrest, po. Që video direkt në këtu prapa, vjen e mësoja, Merix është për ta, kur vjen e mësoja brëda, vetë e marrë në dorë. Kupton? Shumë më update i mirë. Ekstrem update. E ti? Po bën me mësoja, kush më po. Unë kam ylla nuk maj. Vetë sa shkoj bën me mësoja. E veç le shkojnë le të bëre këtë mësë dhe le të pështan. Okej. Po duket e kam bo kërz diçka për telefonat që e ja kishin ik fllajin. Po, fal me ta ke qenë si ka qenë fal fal. Si ka është tani. Si me s'mund të ecësh. E ka e kam. E bëj respawn të në bën break. Okej. Po, sa më vjen. Ti mundish ti, ti mundish. Okej, thonë për çdo të jemi kompjuter, për çdo. Po, kompjuter dhe PlayStation. Nga një, e përmendim dhe PlayStation, ë? PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox, kush ka dhe ma? Ka drejt tash tjetë e ky serverit, ma. Drejtim shto se. Ka që? Ja ku e keni diva kodin, kush ka PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox, që janë këto tjera trap, keni mundësi ti në Roblox, në emergjencë, edhe shihni ma, po e keni këtu, u e bishë sa shpejt. E shihni ma, e keni kodin, mund t'ish vlla të lush kënaqur, çfarë dush, ma, hajde bje. Mirë, Okej. okay. tjera bja, dim ti sonë s'di bja, drejt po. Veç të këshyrëm dhe të të dinja. S'di ma s'ka dalë po të Dhe shtash të një di maj me. A pa se një tjetër bja, di, pritë një tjetër. Po. Hajde, ja. Të duket Ja. të to. Nëse do i thonë me po update-in e ri, bëni krejt like, hajde. Është një presim të bëj like këto. Një, Dë. Dy. katër, Pesë. gjashtë, Shtatë. tetë, 10. Okej, u bën 10, 10 minuta jo. I bë like do se i krejt, po s'keni bë like, po thoni mas s'di. Hajde. E, Këtë marketi hajde në të di. E, e tash do me ble për shembull ndaj sen, Coke ose Red Bull. Që tash si del Coke, jo. Për grafike ka, shipi grafike. o, e, po farë bie. Pa, pa pa bir ka qenë kod, ish vetë Coke. Edhe Red Bull që s'ka marrë tash pa, po. Okej, të dillin e kanë qenë ju në të ri birë. Ja, deri ja. Petro, hajde plug më vetëm veç pak me tërë ju ka bëj diçka që me bo që update është super, Si. super update. Hajde. Shke kirëm. Po të bëj tash që po bëj se diçka që do të thotë. Nëse e bojnë që do është super. Inshallah e shef edhe këtë video emergjenca punë për e kupton. po. Hajde, Për se la ka këtu. Pritë, të hajde. Po shkoj. Të këtë vene që që i riu për me bo këtë sene. Hajde. Qëra. Këtë e kam bo, hajde. Dhe në këto. A po. Këtë e kam bo sikur një lloj parkingu, e me bo për shembull si pun benzinët ose një lokera që Po. Sho është mirë tjetë ose pun benzinit ose në i lavash për shembull, kar lavash. Është super. Okej, Diçka tjetër s'ka diçka tjetër, mirë, s'di a ka diçka tjetër. Di Ti të qa nuk po. Okej, unë me që gjoti, djema vojta na, unë me që keq po du, me përfundu këtë video, nëse ka pëlqyer, mos harroni bë like edhe flatro, Subscribe. Edhe- Comment. Rënë sajtë qëto, rënë. Edhe na shihemi në video tjera. A për fund, tung tung.